ekzekutohet në një atentat mafios në zonën e Ish-Bllokut, biznesmeni dhe bashkëpronari bankës Credins, Artan Santo. Atentati është kryer në momentin që Santo po ngjiste shkallët e bankës. Sipas informacioneve të para, bëhet me dije se dy persona me motor dhe të maskuar kanë qelluar me armë 6 herë ndaj biznesmenit, ndërsa një plumb në kokë dyshohet se ka qenë fatal. Për të rindërtuar ngjarjen, grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë në rrugën Ismail Qemali, ndërkohë që uniformat blu kanë ngritur postobllogje të shumta në rrugët e kryeqytetit. Roja e sigurisë, i cili ka parë të gjithë ngjarjen, pritet të jetë dëshmitar i kyç në procesin e hetimit, ndërkohë që vijon puna për zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë.